Shëba, mbyll TikTok-un, ose më saktë është shumë pranë. Eksperti IT Besmir Semana është në një lidhje direkte me mua. Besmir, faleminderit. E kemi paralajmëruar bashk, kam përshtypjen që mund të shkohet drejt kësaj ideje, por ti ke thënë është e vështirë shumë që të ndodhë. Unë përsëri besoj që nuk do ndodhë. Kemi të bëjmë thjesht me luftë ekonomike më shumë se sa politike. Pra ku përfshihet, kuptohet që është e përfshirë dhe pjesa politike, por mbyllja e TikTok-ut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do hap një lojë goxhë të madhe botërore. TikTok-u ka plotësuar pa përjashtim të gjitha kërkesat e vendosura nga qeveritja amerikane. Pra nuk mund të thuash që shpërndan ose ndan dhënat me shtetin kines, përsa kohë është vetëmja kompani i rrjeteve sociale, e cila hoston të gjitha dhënat e qytetarëve amerikan në një kompani amerikane, në Singapore, siç është ajo e Oracle, dhe ka lejuar palë të treta për kontrol, ndërkohë që kompanitë amerikane, si Facebooku, Instagrami, Twitteri, nuk lejojnë një gjë të tillë, pra nuk lejojnë palë të treta për kontrol. TikTok-u ka lejuar, pra. Dhe kjo ishte edhe arsyeja pse u anullu herën e parë mbyllja, duke qenë se ka plotësuar gjitha kërkesat dhe deri tani nuk kemi një, le të themi, një fakt nga qeveria amerikane e cila mund ta bëjë publik që dhënat e qytetarëve amerikan po shfrytëzohen nga Partia Komuniste Kineze. Por duhet kemi diçka parasysh. Vitin e kaluar TikTok-u e mbylli vitin financiar me një fitim 10 miliard dollar. Jo nga marketingu, thjesht nga dhuratat, giftet, nga përdurusit, pra direkt nga xhepat e përdurusve, pra jo duke hequr me një anë pjesën e bizneseve të cilët nga akauntet aktiv. Dhe për herë të parë, nga akauntet aktiv, dhe për herë të parë në historinë e teknologjisë, një rrjet social arrin të tejkaloj dhe le të themi bizneset e gambling, pra të bigjozit online që deri tani ka qenë numri 1 në botë. Po flasim për një 10 miliard dollarësh i cili është kaq fenomen. Povertitë. Çfarë ka ndryshe? Atëherë, në momentin që doli TikTok-u, solli totalisht një risi me pjesën e videove të shkurta. Më shpjegoj një gjë, TikTok-u doli në periudhën e koronavirusit. Jo, ka dalë përpara koronavirusit. Po, aty si mori një lloj hovi. Aty e mori hovin, ndërkohë që platformat e tjera si motra, le të themi, nuk e kishin një mundësi të tillë. I dha mundësinë njerëzve të thjeshtë që të ndihen dhe ato VIP dhe si aktor filmash, pra të shprehin aftësitë e tyre etj. Dhe pat një rritje të frikshme galopante, pra po flasim për 170 milion përdorues në Amerikë. Kemi një shembull konkret. Se them është dhe një luftë ekonomike. Shembulli konkret është India. India ishte shteti i parë i cili e bllokoi TikTok-un. Dhe? Po flasim për para 2 vitesh. Dhe u tha që do ngriheshin një mori startupesh, kompanisht të vogla në Indi të cilat do afronin shërbime të ngjashme. Fatkeqësisht të gjitha falimentuan dhe kompanit që morën këtë treg ishte Instagrami, i cili vendosi Reels duke në një farë mënyrë duke kopjuar TikTok-un dhe YouTube-i me short videos po duke kopjuar TikTok-un. Pra dy gigantët amerikan arritën të falimentonin 100% të startup-eve dhe kompanive të vogla indiane dhe po flasim për një numër 200 milion përdoruesish. Dhe kuptohet që gjithë këto përdorues do gjejnë një platform ku të shkojnë. Pra këtë kontentin që kanë do e shfaqin diku. Përveç se ka edhe një problem tjetër, por shikojnë reagimet e qytetarëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përdoruesit e TikTok-ut, po reagojnë në një farë mënyre goxha ashpër kundra një vendimi të tillë. Kemi disa miliona biznese, por edhe disa miliona persona të cilat e përdorin për marketing, për reklamim, të cilët e kanë dhe si biznes, pra. Gjenerojnë të ardhura nga TikTok-u dhe është diçka që do ndikojë drejt për drejt në xhepat e tyre. Pra, Një ndër që mua nuk më pëlqeu, një ndër bash dhe intervistën e CEO-s të TikTok-ut në Senat, pyetësorin që bë, ishte pjesa e algoritmit, pse algoritmi në Kinë është i ndryshëm me algoritmin në Europë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk është çështje algoritmit, është çështje ligjesh. Pra të gjitha kompanitë private, si TikTok-u, si Facebook-u, si Instagram. Sa pëlqeu pyetja apo përgjigja? Përgjigja ishte shumë e saktë, nuk më pëlqeu pyetja sepse ishte e çuditshme. Të gjitha shtetet kanë ligje. Pra nëse një X content, material, nuk lejohet të aplodohet një shtetë caktuar, kuptohet që dhe algoritmi do jetë
si pas contentit që vendoset. Nëse Kina ndalon, le të themi, vendosjen e materialeve pornografike, etjere, kupto që dhe contentit dhe shkojnë drejt asaj gjë që ligji lejon. Duke qenë se në Bashkimin Evropian dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, contentit është më i lirë, pra, personat mund të gjenerojnë content atë që duan, dhe algoritme duket sikur janë më të çuditshme, por në fund të ditës është i njëjti algoritëm, sepse asnjëra nga platformat digjitale, të rrjeteve sociale, nuk gjeneron content. Pra janë vetë përdorusit. Nëse ne sot ankohemi në Shqipëri që po përbadhemi me shantazhe, me fyrje, me kërcënime, etj., nuk është faji platformës, është faji këtyre personave përdoruesve, të cilët publikojnë pafund materialet e tilla dhe nga ana tjetër është faji i atyre që i ndjekin, i bëjnë like dhe i komentojnë, sepse dhe algoritmi funksionon në këtë mënyrë, pra sa më shumë shikurishmëri të keni, sa më shumë përqyshmëri të keni, dhe sa më shumë komente të keni, aq më shumë të shfaqet materiali cili ju... Jo, kam qartë, funksionon njësoj si ajo për cilën ti ke më shumë interes për të kërkuar dhe të shfaqet jetë gjithë kohës në gjithë rrjetet sociale. Pa tjetër, unë jetoj në Vienë, po të hap TikTokun dhe po të bëj scroll, 95% e video që me dalin janë gjuhën Shqipre dhe nga Shqipëria. Pra, nuk është se TikToku mbi vendodhjen time, vendosi dhe algoritmin e TikToku time, po njëjtë ajo është dhe me Instagramin dhe me Facebookun. Kam një pyetje, Besmir, që nuk është se ka lidhje në fakt me temën e TikTokut, po jam shumë kurioze me gjithë këtë rritje në inteligjencës artificiale. A mund të më listosh 2 ose 3 profesionet që do të zhduken më shpejt nga gjithë të tjerat? Kush do mbetet pa punë, është pyetja. Do ngelen pa punë të gjithë ata që nuk do dinë të përdorin inteligjencën artificiale. Pra, nuk është inteligjenca artificiale që do marrë punët e njerëzve, por do jenë personat të cilet do jenë të aftë të përdorin inteligjencën artificiale që do marrin punët e profesioneve të tjera. Kuptohet që të gjitha profesionet një farë mënyre do ndikohen, si nga pjesa e shkencave eksakte, gjithashtu dhe nga pjesa e shkencave shoqërore. Por kjo është një rreth vicioz, le të themi, sepse njëjti diskutim ka qenë historikisht, pra dhe në momentin është shtyrë për vite të tëra, nxjerrën e tregë makinës të shkrimit, sepse gjatë atyre viteve të gjithë libra, tekstet e tjerë shkrueshin me dorë dhe do kishim me miliona persona të cilat do humnin, se cilat do humnin vendet e punës. Kuptohet që këto mbyllën, por nga ana tjetër erdhen në vendet e reja punës. Por pa përjashtim 100% të gjitha profesioneve do ndikohen. Nuk besoj që do ketë ndonjë profesion i cili do shuhet totalisht. Por që do ndikohemi të gjithë. Po prapë siç e thash në fillim, do jenë personat që din të përdorin inteligjencën artificiale që do marrin vendet e punës. Pra nuk do jetë inteligjenca artificiale në vetvete. E para dhe e dyta, nuk duhet të harrojmë që sidomos Bashkimi Evropian po mundohet të vendosë të krijojë një ent regulator dhe ta rregullojë inteligjencën artificiale, sepse do jetë realisht shumë e frikshme nëse do përdorim dhe do lejojmë që inteligjenca artificiale të futet në çdo profesion dhe në çdo fush. Dhe po hedhin hapat e mirë deri diku, por fatkeqësisht vetëm në Bashkimin Evropian dhe është vetëm një herë që duhet të kemi një vendimarrje në nivel OKB-ja, pra duhet të jenë papërshtim gjitha shtetet të cilat janë dakord për këtë end regulator. Përndryshe të ardhmen e shoh dhe pak me skepticizëm. Jo thjesht për vendet e punës, por për ndikimin që mund të ketë inteligjenca artificiale. Kuptohet që benefitet do jenë pafund, benefitet do jenë ndoshta edhe më të mëdha se sa dizavantazhet dhe problematikat që do na sjell, por dhe problematikat mund të jenë jashtëzakonisht shumë shqetësuese. Sidomos, unë jam kundra implementimit të inteligjencës artificiale në shkenca sociale. Pra, përsa kohë flasim për shkenca eksakte, inxhinierike, matematike e tjerë, mjekësi jam totalisht dakord dhe e suportoj, kurse kur vjen tek pjesa e sociale është një çik problematike. Qoftë dhe le të themi një intervistues ose një speaker live, pra emocioni i cili nuk mund të lexohet nga inteligjenca artificiale që jepet nga një. Po e kemi ne këtu në Euronews. Besoj ti je informuar, një speaker. Kam ndjekur, por nuk ka të bëj fare. E para dhe e dyta. Sërsi una. Kostoja.
nuk krahasohet. Kështu që të pjesa sociale unë jam totalisht, kam qenë kundra dhe besoj që do vazhdoj të jem kundra, sepse emocionet njerëzore dhe të munduarit thinking outside the box, pra të munduarit jashtë kornizave, është unë e shoh si të pamundur nga inteligjenca artificiale. E mirë se kam përshtypjen kur je i zoti nuk të lëviz dot as një qenie njerëzore, jo më një inteligjencë artificiale të jetë ngrirë. Atë mendoj edhe unë një gjë. Faleminderit shumë, përshëndes shumë. Kalofsh mirë. Dhe nga ne ju e gjithë mirë.